që pas përfundimit të Big Brother, epizodi të tërhiqe nga zhurma mediatike dhe daljet e saj publike kanë qenë të ralla dhe të përqendruara, vetëm sa I përket projekteve të saj. Ajo tregoi se me kë ka ruajtur edhe marrëdhënie pas përfundimit të Big Brother VIP duke u shprehur. Me thënë të drejtën, dy kisha njerëz më të afërt aty në shtëpi Luizin dhe Kiarën, por nuk kam folur me asnjërin që nga fundi I lojës. Kam dashur t'i mbyll komplet zëra tret Big Brother. Por Efi habiti opinionin publik kur u shpreh se do të shpërngulej për të jetuar në Francë duke lënë pas gjithçka që kishte përjetuar në televizion. Matej ajo gjithashtu zbuloi se refuzoi edhe ftesën për të marrë pjesë në filmin në kuadër të dashurisë.